Zonja dhe zotri, qytetare dhe qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, të rinj e treja, lumi i sovranit e ka rrethuar ishullin e padrejtisë si kur më parë sonte. Ja ku jeni, ja ku jemi, më shumë se kur më parë, më të bashkuar se kur më parë. Më të vendosur se kur më parë, më të fortë se kur më parë, kundër padrejtisë, krimit dhe korrupsionit. Bashk me këtë vërshim të papar e të padëgjuar për Tiranën dhe bulevardin dëshmor të Këmbit. Me këtë bashkim zemrash, mendjesh dhe vullnetesh, burrash dhe të grave fisnik, Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Po bie muzgu i zi për bandën kriminale në pushtet. Po bie muzgu i zi për bandën e korrupsionit më të papar, e padrejtësive dhe krimeve më të përbindshme ndaj shqiptarve, që nga korat e pushtuzve më mizor nuk kanë parë shqiptarët një pakic dhe një krye kriminel, kaq barbar dhe urryes ndaj popullit ti. Një njeri që hyn në histori si njeriu që hodhi gaz në shtëpitë e qytetarëve, në shtëpitë e fëmijëve tyre, që nisi ruspat për t'ju prishur shtëpit, për t'pasuruar vetën e ti dhe krimin e organizuar që ka ullur në institucionet e Republikës tonë. Ky muzg është muzgu i bashkimit më të madh shqiptarëve mbi rënojat e pushtetit kriminal të Edi Ramës, Ramaik. Asgjë nuk e ndalë dot më këtë bashkim, as frika, as barbaria e horrave, binërat e baballarët tanë, kur dalin për të mbrojtur shtëpitë e tyre, as gazi lot sjellës, as propaganda e shprenuar, nuk na ndalë dot, nuk na përçan dot, populli është i vendosur, Shqipëria është e bashkuar. Kjo është Shqipëria e burrave dhe grave, e gekve dhe toskve, e muslimanëve dhe krishterëve, e të djathtës dhe të bajtës, që i thotë ndalë Edi Ramës dhe bandës ti, shporu, largohu, Ramaik. Kjo është Shqipëria e vërtet, e qindra mire halleve të shtuara, e të bëra kapic nga një kryeministër dhe një qeveri që asnjë ditë të vetme nuk i ndau, nuk i kuptoi, nuk i dëgjoi dhe nuk deshti shikte hallën e shqiptarëve, sepse ata punojnë për veten, për kriminalët, për oligarkët, për miqt e popullit shqiptar. Ndaj 8 javë më parë, vetëm 8 javë më parë, ju përgjigjet thirrjes së opozitës bashkuar dhe u ngritët
në atë që deri më sot ishte bashkimi më i madh kombëtar i 60 shkurtit. Ne u përgjigjëm me atë që ishte verdikti juaj, akti më i madh moral në historinë e pluralizmit, djegjen e mandateve, largimi nga parlamenti i krimit, largimi nga stronca e korrupsionit. Që nga i moment, radhët e bashkimit ton kanë te kaluar konturet e çdo partije dhe gjithë partive të marrë së bashku të koalicionit të opozitës, sot koalicioni i mazhorancës absolute. Ne, partitë e opozitës, unë, Partia Demokratike, e dim fare mirë se ky mandat besimi që vjen nga Shqipëria e shumicës përjashtuar, e shumicës e grabitur, e shumicës e dhunuar, shkon përtej nevojës akute për një rotacion të menjëshëm politik. Ne dim se ajo që nga ka bashkuar në masa dhe konture pa precedenta për shqiptarët që nga fillim vitet 90 është rizgjimi kombëtar i një aspirate për cilën kemi sakrifikuar shumë, për cilën kemi patur dhimbje, kemi patur përparime, por edhe prapësi e shkënjime, por që sot është dita të mos bëjmë më kompromis me atë aspirat, kur më asgjë më pak se standardi europian për zgjedhje të lira të ndeshme, kur më asgjë më pak se standardet perëndimore për drejtësinë që nuk i mbron, por i ndëshkon politikanët e kapur si Edi Rama dhe banda e tij kriminale duke ndjedhur fondën e shqiptarëve. Kur më asgjë më pak se standardet europiane të konkurencës, të lirisë, të ekonomisë që afende pune me paga data dhe kushte digjitale për shqiptarët në Shqipërinë tonë dashur. Me fjalë të tjera, ne t'u shtoj nga ky muzg i tiranisë, nga kjo lindje e lirisë europiane për shqiptarët, ta dëgjojmë nga gjokset tona, të gjithë ne këtu që jemi bashkë, ta dëgjojmë miliona shqiptarë që janë bashkuar me këtë manifestim të madh, ta dëgjojmë bota se nuk ka e nuk do të ketë kompromis me ëndrrën tonë, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Apart! Deri në tjetë fund! Apart! Vëllezër dhe motra, pengesa e vete për Shqipërinë si gjithë Europa është qeveria e bërnjishme me krimin, që tash 6 vjet i kam pyllur dyert e integrimit europian. Pengesa dhe rreziku numër 1, vdekje plurës për Shqipërinë si gjithë Europa, është asgjësimi i themeleve europiane të bashkëtesës demokratike, është asgjësimi i gjykatës kushtetuese të Shqipërisë nga Edi Rama, me qëllim kalimin e ligjeve antikushtetuese për të vjedhur shqiptarët, për të vjedhur voglushët tuaj, për të vjedhur studentët, për të vjedhur pensionistët, për të vjedhur fermerët, për të vjedhur dhe grabitur biznesin. Është mungesa e gjykatës lartë, garantes të lirive dhe drejtave individuale të qytetarëve shqiptarë, që sot enden më kot dyerve të gjyqeve, ku ka gjyqe për jo drejtësi, me 20.000 dosje, gjykata e lartë,
njësoj si Meksikën e 100 milion banorëve, nuk jeton drejtësi, sepse nuk është gjykata e lartë Republikës Shqipërisë, është shkatruar me themele për t'i vënë minat shtetit ligjor. Kjo është qeveria që u kap, duke mbledhur zgjedhjet e 2017-s. Vota është themeli i demokracisë. Nuk ka demokraci pas zgjedhjeve të lira. Kjo qeveri është pengesa dhe kërcënimi numër 1 për demokracinë, për sigurinë, për ligjënjen, për zhvillimin e çdo shqiptari. Ju që keni ardhur sot të shesh, e dini fare mirë si që ligji Shqipëria. Me Edi Ramën nuk ka shtet, me Edi Ramën nuk ka zhvillim, me Edi Ramën nuk ka punësim, me Edi Ramën nuk ka shëndetësi, por vetëm krim, vetëm korrupsion, vetëm dhunim të drejtave dhe lirive tuaja, vetëm shkatrim perspektivës, vrasje të shpresës. Ndaj le t'i themi sot në ky shesh. Ati dhe gjithë bandës që i qëndron nga mbrapa, që sot e tutje, ju nuk jeni më shteti, jeni anti-shteti. Ju nuk jeni ligji, jeni anti-ligji. Ju nuk jeni drejtësia, jeni pa drejtësia. Që sot e tutje, shteti, ligji, drejtësia, është sovran i derdhur këtë shesh, e kudo, në qytete, shtëpi, fshatra tona. Vëllezër dhe motra, zonja dhe zotri, kjo protest e nënta në 8 javë është prova më e qartë se Shqipëria këto 8 javë ka ndryshuar një herë e përgjithmonë. Banda e Edi Ramës, oligarkët që janë pasuruar mbi djersën tuaj, mercenarët dhe mediat e plera nga pushteti, duan t'ju bëjnë besoj se kjo nuk është një betejë e vërtet, se kjo nuk është një betejë për eksistencën tuaj, për jetën tuaj, për ligjënien tuaj, për punën tuaj, por thjesht e vetëm një përplasje politike e radhës që do zgjidhet me pazarin e radhës. Ju e dini fare mirë që kjo është një gënjeshtër, por sot dua ta deklaroj unë me zërin tim, vullnetin tuaj dhe vullnetin tim, Partisë Demokratike dhe Vizje Socialiste për Integrim, Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Partisë Republikane, të Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, Partisë Agrare Metaliste, Partisë Demokristjane, të Bashkimit për Drejtat e Njerëzit, të gjithë partive tona në koalicionin e shumicës së re morale dhe politike në vend. Ramarik! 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 Ne jemi në këtë betejë, jo thjesht dhe vetëm për kalkulime politike elektorale. Ne jemi këtë betejë për ju, qytetarët e këtij vendi, pavarësisht përpjekjeve politike. Ne jemi këtë betejë që të garantojmë që kur më vota juaj mos durohet të mpihet, shantazhohet nga kriminalizuar, që kur më taksat tuaja, pasuritë e vendit, shtëpitë tuaja, mos vidhen dhe të prishen për të përfituar një grusht oligarkësh. Ne nuk jemi këtu, thjesht dhe vetëm për të ndëruar Edi Ramën me Lulzim Bashën, pa për të shembur nga themelet të regjim të korruptuar deri në palc. Ramarik! Ndaj ky bashkim ka brenda vetes
të gjithë shqiptarët e ndershëm, intelektualët, qendrëstarët për teatrin kombëtar, studentët, dritën e syrit të kombit tonë, si përmarrjen e vogël, vetmeste, udhënësit që lëngojnë në një regjim satrap, korruptuar dhe represiv, fermerët e shtyr dhe kufit e eksistencës nga praktisja, haresa dhe qismja rënd dhe korrupcionit qeveritar, pensionistët shqiptar, të cilët janë sot, jo vetëm më të varfrit në Europë, po më të varfrit në botë, dërë më të varfrit në botë, që pasi paguajnë faturat e kripurat e energjisë dhe t'ilaqeve, nuk mjetojnë dot përveçse për ndihmën e fëmijëve tyre migrantë, ose i përkasin Shqipërisë për jashtimit, që nuk ushqen dot më shumë se një herë në ditë, plot 290.000 qytetarë tillë. Ne jemi këtu të gjithë bashkë, jo thjesht për të larguar Edi Ramën, sepse Edi Rama ka mbaruar. Edi Rama është i kufon politike. Ne jemi bashkë për të varrosur fenomeni Rama dhe së bashku për të themeluar bashkëtesën demokratike të standardeve dhe vlerave europiane lavaik. Nuk ka e nuk do ketë as pazare politike, as kompromise tavolinash me këtë aspirat europiane. Kushti patjetërsueshëm është qeveria transitore pa Edi Ramën. Largimi një orë më parë, largimi i panegociueshëm i Edi Ramës është diktati i sovranit të bashkuar lavaik. Vetëm një qeveri transitore, vetëm një qeveri transitore që do të shkatërrojë në themel e mekanizmit kriminal, që ndalçoj para drejtësisë kuponin e korruptuar kriminale të organizatës kriminale të rinjës, përshëruar shtetin, përshëruar popullin, përshëruar edhe Partinë Socialiste, është para kushteve, për të garantuar zgjedhje të parakoshme parlamentare, për të rikthyer sovranit të drejtën e vjedhur, për një parlament nga popullit, të popullit dhe për popullin lavaik. Në sheshe të tempushura si ky, në çdo qytet, në çdo fshat, rezistencë, përballje, kryetike demokratike, lavaik. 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 Asgjë më pak se standardet europiane, asgjë më pak se standardet amerikane. Ky është zoti i ynë, lavaik. Një popull i tërë i bashkuar, për fëmijët e tij, për të drejtat e lirit themelore, për një qenie, nuk mund bëhet pen, nuk mund bëhet rob, as nga Edi Rama, as nga partitët e tij, as nga interesat e oligarkisë, as nga horrat me uniform, ju bëjt thirrje, vezë dhe motrat policisë shteti, Illi Kamene, bashkëkombëtare, lavaik. Dëgjoj e mirë mesazhin e popullit, liri, vdekje, demokraci, vdekje. Jo, berte, të ketë vetëm një përfundim.
pa punë, pa siguri, pa bukë, pa shpresë, e dhuruar, pa mbrojtje ligjore, pa drejtësi, dhe një bakic, dhe rash të marmur, armiq popullit shqiptar, oligark, kriminal, politikan të rëtuar. Sonja dhe Zotrin, këto dy Shqipëri, nuk qëndrojnë këto bashkë, njëra do qëndrojnë, tjetra do ikë, tjetra do shduket, në betoni sot, në këtë ngusht të tiranis, në këtë lindje të lirisë europiane, se Shqipëria që do qëndroj, është Shqipëria e shumicës, kur më të përjashtuar nga drejtësia, kur më në fundën e pamundësisë, e të varfërisë. Se Zoti vetë e tha me gojë, se kombet shuhen për mire, po Shqipëria do të rojë, për të luftojmë ne. Asnjë hap prapa, ushtri e lirisë, kryevritjes demokratike, ju jeni drejtësia, ju jeni ligji, ju jeni shteti, Zoti e bekon Shqipërinë, Zoti e bekon qëndresën tuaj për kushten, betejën tuaj, në një qëllim, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. E që Shqipëria e shumicës të qëndroj, Shqipëria e krimit, Shqipëria e oligarkisë, e Tirana dhe banda ti, duhet ikin një orë e më parë. Sot, ky shesh është bushur si asnjëherë, dhe si çdo herë tjetër, sa më shumë bidhen shqiptarët, aq më largohet Rama, vëllezër dhe motra, le ta bëjmë largimin e tij pa kthim, lajmin e parë të lirisë së re që po lind. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekon Shqipërinë, fitore!